Gjatë një konference për shtyp të dhënë në selinë e Partisë Demokratike, Bart Spahia, ish deputet dhe funksionar i lartë i kësaj partie, ka demaskuar nëpërmjet fakteve se numri i vdekjeve të dhëna nga qeveria për viktimat nga Covidi janë të pavërteta. Para 3 javësh, kryetari i Partisë Demokratike ngriti shqetësimin e fshehjes nga qeveria të numrit të fataliteteve të shkaktuara nga Covid-19. Përkundër fakteve të paraqitur nga opozita, kryeministri në ikje jo vetëm që nuk dha llogari, jo vetëm që nuk siguroi transparencë, por bëri politik me viktimat dhe kërcënoi prokurorin që të mos hetoj për këtë super skandal. Sot, pas 3 javësh, prokuroria hesht e friksuar dhe nën presion nga qeveria. Megjithatë, faktet janë aty. Shkodra është një nga shembujt tipik të fshehjes së të vërtetës nga qeveria. Pasi e la pa teste të mjaftueshme për muaj të tërë, qeveria po i mohon Shkodrës edhe të vdekurit. E bën për të përfituar politikisht duke falsifikuar të vërtetën. Dua të sjell para jush sot një shembull të fshehjes së numrit të fataliteteve në Shkodër. Sipas të dhënave që Ministria e Shëndetësisë jep çdo ditë me zë dhe figurë, në qarkun Shkodër, me 5 bashkitë e tij, Shkodër, Malci e Madhe, Vaudejës, Puk e Fusharrës, kanë humbur jetën 62 persona për shkak të Covid-19. Pra, kaq është numri i fataliteteve sipas Ministrisë së Shëndetësisë për 5 bashkitë e qarkut Shkodër që nga nisja e pandemisë deri në fund të nëntorit. Realiteti nuk është ky që jep qeveria. E vërteta është krejt ndryshe. Vetëm bashkia Shkodër ka të regjistruar në zyrat e saj të gjendjes civile 80 persona që kanë humbur jetën për shkak të Covid-19. Pra, nga nisja e pandemisë deri në fund të muajit nëntor, në bashkinë Shkodër, pa llogaritur 4 bashkitë e tjera të qarkut, janë regjistruar 80 vdekje Covid nga 62 që raporton qeveria për të gjithë qarkun. Asgjë nuk është më kriminale se kaq. Të fshehësh numrin e viktimave për politikë është përtej çdo norme njerëzore. Edi Rama po përdor këtë praktikë kriminale të fshehjes së numrit real të fataliteteve nga Covid-19 për të mbuluar dështimin e tij në menaxhimin e situatës të shkaktuar nga koronavirus. Dështimi i Edi Ramës mund të mbulohet përkohësisht nga prokuroria, por njerëzit e dinë të vërtetën.